Çdo ditë më tepër po bëhet e qartë për të gjithë shqiptarët se tentativa e Sali Berishës për të rënuar Komisionin Qendror të Zgjedhjeve është kthyer në një burim alarmi për të gjithë miqt, partnerët ndërkombëtar të Shqipërisë. Njëri pas tjetrit, ambasador, zyrtar të lartë, komisioner e miqt të tjerë të shqiptarëve në Bashkimin Evropian, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kanë deklaruar se rëmbimi i antarit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve nga majoranca e Sali Berishës është i pambështetur në ligj dhe ka kompromentuar rënd besueshmërinë dhe legjitimitetin e zgjedhjeve të 23 qershorit. Në të njëjtën linjë ishin dje edhe komisioneri Fyle, ambasadori Arvizu, drejtori i zyrës për Europën lindor, jugor dhe qendrore në departamentin e shtetit, Jonathan Moore, të cilët theksuan rëndësinë etike të mbajtjes së zgjedhjeve të lira e të ndershme në 23 qershor, por edhe koston e papranueshme që do të kishte për vendin cënimi i standardeve më të larta ndërkombëtare dhe europiane për zgjedhjet. Siç u shpreh edhe ministrja irlandeze për çështjet europiane, vendi së cilës mban presidencën e radhës në Bashkimin Evropian. Bashkimi Evropian i konsideron të një rëndësie thelpsore mbajtjen e zgjedhjeve në përputhje me standarde ndërkombëtare dhe europiane, dhe ky do të jetë një test për funksionimin e patrazuar të institucioneve demokratike të vendit dhe në të vërtetë për progresin në rrugën e integrimit evropian të Shqipërisë. Po ashtu, edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në vijimësi të mesazheve dërguar kryeministrit, cilësojnë sidomosdoshmëri rikonstituimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve si një akt i nevojshëm për të rikthyer besimin te procesi zgjedhor. Partia Socialiste e ka theksuar në vijimësi domosdoshmërinë e rivendosjes së besueshmërisë së humbur të Komisionit Qendror Zgjedhjeve si institucioni kryesor për administrimin dhe mbarvajtjen e zgjedhjeve në Shqipëri. Nisur nga kjo bindje, por dhe si përgjigje të shqetësimit të partnerëve tanë në Bashkimin Evropian, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ne si Parti Socialiste jemi të gatshëm për të punuar për të gjetur një zgjidhje e cila do të garantonte integritetin dhe besueshmërinë e zgjedhjeve të 23 qershorit. Për të gjitha arsyet e mërsipërme, e ftojmë kryeministrin në ikje që në këto momente të dëgjojë zërin e arsyes dhe shqetësimin që nuk vjen vetëm nga Partia Socialiste dhe nga opozita, por nga të gjithë partnerët strategjikë të Shqipërisë në këto momente delikate për vendin tonë. Faleminderit.